Skandali i pagave zbulohet sa paguhej Alvisa dhe çka punonte në dyqanin e Hysenit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në rrjetet sociale po vazhdon skandali i publikimit të pagave të më shumë se 600.000 qytetarëve shqiptar, përfshir këtu edhe shumë fytyra publike. Në mesin e tyre figuronte edhe një emër i përfolur së fundmi si konkurente në reality show, emisionin e dashurisë, Alvisa Qari. Konkurentja kishte punuar në dyqanin e ish të dashurit të saj Hysenit, i cili po ashtu bë pjesë e programit, duke shkaktuar polemika të mëdha. Alvisa ka punuar si shitëse në dyqanin e tij ku paguhej me një pagë minimale prej 300.000 lekësh. Kujtojmë se dyshja bën buj pas akuzave të Hysenit se kishte mbajtur lidhje jashtë programit dhe kundër akuzave të Alvisës që ishte dhunuar fizikisht nga ai.